Të gjithë familje Zhala jurojnë sote mirë ardhjen në emër të Ramadan Shalës dhe Smail Shalës. Gjithashtu dhe në emër të vllautim Ismetit dhe Muhamedit dhe Valdetit. A për ndryshe sonte edhe njerë mirë ardhjen në banketin familjar që ka prit babaj Muhameti mas 8 vjetve një djalë, inshallah Allah ja rujt dhe u boft kralje mbret dhe prejshmi inshallah me i martu. Në respekt e grupi eksploziv Denis Kallo dhe Zeni Gjelmeta, faleminderit. Explosive Band. So, so ashtu prasonte është datlindja e djalit Aminit Vogel dhe gjithashtu ju që jeni thirrur këtu është sonte një natë të kalojmë sa më të mirë, sa më të bukur, sa më shiret. Hani dhe pini dhe knaqni në emër të Zotit shtëpis, gjithashtu dhe Ismetit Llati. Yali yana lili Lama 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 shumë momenti me vlasin e vetë dhe Ramadan Shala Smail Shala për shëndesin tonë Muzafir për shëndesin posa që rishtë rrimi misi të rofalmi diri të loj djeli slidi edhe njerë në fali ne emën të kemi do të talenta të rrido studio me kamermana edhe në emën të tyve ju përshëndes mi gjithve në emën të studio Amer Doni faleminderit i pavduk shumë je as kush mund shë vetëm u vetëm u Dom bral bjene dërme bjene Që ti të zrët me je Dom bral bjene zemra Vajton se sje ofer me je Meldime ti në fe Sa jo bëll ishe diku Pse vështë kjo bot me hile Pse
zaman boş yedi. Panyen yerleri zaman boş yedi. Pavduk şuye az kusunçe ve temul titeyo. Pavduk şuye ve temul tenyo ve temul tenyo. Zomrağım Zdobram mianzem moj to, sasje formeje. Maldi mati dovel, sajovel i sediko. Se vos doquio, bote me hiel.